Gjatë takimit me vreshtarët e Rauvecit, kryetari i PDK-s Kadri Veseli theksoi rëndësinë që ka sektori i vreshtarisë në ekonominë vendore. Tha se vazhdon të mbetet plagë për Kosovën çështja të punësuarve. Jena shliru pe i Serbia, jena bo shtetë. E kemi shpallë pavarësin. Kemi kriju një bazament institucionale dhe të mirëqenjes me i cilën mundëm të ashtecëm për para. Aja qëfar i duhet sot Republikës Kosovës, qëfar i duhet sot Komunës Rauvecit o për kraj njerëzve punëtorë. Kryetari i Partisë Demokratike të Kosovës, Kadri Veseli, tha se programi i kandidatit për kryetar të kësaj komune Idris Vehapi është platforma e cila është prënë të gjithë qytetarve. Në aspektin familjar, njeri i devotshëm për familje. Në aspektin publik, njeri i cili rrezaton rreth parë mirësjelljen dhe gatishmërinë për të ndihmuar tjetrin. Po në njëjtën kohë, shumë i vendosëm. Edhe me ditë me marrë vendime cilat janë shërbim qytetarit. Kandidati PDK-s për kryetar të Rauvecit, Idris Vehapi, tha se do të bëjë më së shumti trysni tek institucionet e vendit, që të ndihmohet sa më shumë bujqësia. Në këtë rast, unë do të kërkoj më shumë për qytetarët e komunës time, të cilat veç e dim që janë qytetarë që punojnë shumë në bujqësi, kanë rezultate, ato shifën, prekën, vetëm se neve duhet edhe ma shumë të bëjmë një ndihmë të parreshtur në këtë drejtim. Shoqata e vreshtarëve ndërka që falenderoj kryetarin Veseli dhe kandidatin e PDK-s për kryetar të Rauvecit Idris Vehapin për përkrajën që u ka njapur atyre.